Kam ardhë mas teje për Brikena, nuk kam ardhë si Juela, jo zemër, unë nuk jam qeni kërkujt, të unë si kisha qenë qen e kërkujt, ta nuk kisha qenë unë këtu. Pasha zotin, unë si kisha qenë, si kisha qenë qeni e dikujt ose si kisha shku mas e njerëzve, unë tre herë Lamborghini si kisha pasë parkume, nuk kam e qenë unë qeni për Brikena, e kupton? Po. Unë s'kam qenë e beg për njerëz që janë shumë, shumë, shumë alartë, që se unë nuk e shes vetëm për gjërat fake, ose, you know what I mean? If it happens, things happen naturally. Si kemi me qenë shok unë dhe ti, do jemi shok unë dhe ti. Mu nuk ma nin qa ke, qa s'ke, çfarë interes kam. Se unë kur nuk e kam përdor njerëz për interes, si kisha përdor njerëz për interes, nuk kisha qenë këtu, e kupton, unë kisha qenë edhe shumë, shumë, shumë lartë, po prap jam lartë me veten time, se ma lartë jam qështu, se me pas ato three Ferraris, si kisha qenë qenë për dikush tjetër, ma lartë jam kjo që jam, edhe kaq. Edhe kjo tani thot, unë do jemaj në ajër ty dhe miri. Una vetëm isha ullur atje, kjo isha të qesh, se vërtet sot, krejt situata ka qenë gallat për mu, me Kristi, me gjërat, I was just like, skena tret, skena katër, skena pesë, like, what the heck is going on, po, okej, është aktrim këtu, si, okej, shumë mirë, që me bë, prit si dhe më.